Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. €400.000 do të jetë këtë vit buxheti i Galerisë Kombëtare të Kosovës, së cili do të përdoret për blerjen e reja. Blerjet e reja, m'falni. Në vitet 2022 dhe 2023, Galeria Kombëtare e Kosovës ka pasuruar fondin me 128 vepra të reja nga artistët vendas. Ndjekim detajet. Galeria Kombëtare e Kosovës këtë vit do të bëj blerje të reja me buxhet prej €400.000, duke vazhduar me hulumtime më të gjerësishme për artistët modern dhe bashkohor në kontekstin vendor. Kjo vjen sepse gjatë 3 viteve të fundit është bërë koleksionimi i artit në vendin tonë pas ndarjes së buxhetit prej €1.000.000 nga qeveria e Kosovës për blerje të veprave. Në vitet 2022-2023, Galeria Kombëtare e Kosovës ka pasuruar fondin me 128 vepra të reja nga artistët vendas. Për më tepër, koleksioni është plotësuar me 120 punime nga koleksioni i Hotelit Grand, duke përfshirë këtu disa nga artistët më të njohur në vend, si dhe me 75 vepra të reja nga artistët përzgjedhur, të cilët morën pjesë në Bienalen Nomade Evropiane, Manifesta 14 e organizuar në Prishtinë. Dersa përmes blerjeve direkte të cilat janë menaxhuar nga stafi i Galerisë Kombëtare të Kosovës, koleksioni u pasurua me vepra të rëndësishme nga 7 artiste të njohura si Alije Vokshi, Violeta Gjaferi, Valbona Zherka, Lala Meredit Vula, Feriha Rada, Hyrie Krypa dhe Zake Prelvukaj. Kjo nismë shënon ndryshim thelpsor në historinë mbizotruese të artit në vend, duke korrigjuar neglizhencën ndaj artisteve gra brenda historisë së artit dhe institucionit, thuhet në faqen zyrtare të Ministrisë së Kulturës. Besim edhe më tej te Galeria Kombëtare e Kosovës, ku sot pati mbrëmje kreative e frymëzuese me artistin Ganeriza dhe u zhvillua bisede punëtori me artistin mbi qëndisjen dhe teknikat e ndryshme të saj. Duke mësuar kështu procesin e tij kreativ dhe duke mësuar dhe nga ekspertiza e tij në artin e tekstilit. I lindur dhe rritur në Paris me priardhje nga Gjakova, përvoja e tij ka formuar një perspektivë të veçantë mbi lidhjen e traditës dhe inovacionit në artin e tekstilit. Ministri për Kulturën dhe Sport Hajrulla Çeku ka njoftuar për përfundimin e punimeve restauruese në mullirin e fshatit Majac të Podujevës. I ndërtuar në shekullin e 19, ky aset i ka shërbyer banorëve të kësaj ane për vite me radhë dhe në kohë të vështira, duke u bërë kështu një simbol shpirtëror i fshatit. Tani do të vazhdoj të jetë funksional. Trashëgimia kulturore mbetet prioritet qeveritar, shkruan Çeku. Këtë vit, revista Gjua Shqipe, organi Institutit Albanologjik, shënon 42 vjet që botohet. Deri më tani janë botuar afër 90 numra. Revista filloi të botohej 10 vjet pas Kongresit të Drejtshkrimit për të bërë tribun e rëndësishme për gjuhën standarde shqipe. Veprimtaria shkencore e Institutit Albanologjik paraqitet në revistat shkencore Gjurmime Albanologjike, Seria e Shkencave Filologjike dhe Gjuha Shqipe. Për të biseduar më shumë rreth revistave Gjuha Shqipe, Gjurmime Albanologjike dhe revistave të tjera shkencore, në studio kemi Faton Krasniqin, sekretar i redaksisë. Përshëndetje, zotri Krasniqi. Përshëndetje. Ju jeni edhe redaktor, jeni edhe organizuar të gjitha këto revista që janë po, një numër i mirë që na vjen, do të thotë, nga Instituti Albanologjik, janë, do të thotë, kalojnë përmes juve. Sa i përket prezantimit, tem, unë jam redaktor tani revistës Gjua Shqipe, kam qenë deri në vitin 2023 sekretari revistës Gjua Shqipe, dhe tani jam sekretari revistës Gjurmime Albanologjike. Siç po e shihni këtu, ne kemi sjell disa revista që janë në pronësi dhe botohen nga Instituti Albanologjik i Prishtinës. E kemi revistën Gjua Shqipe që del 3 herë në vit, çdo 4 muaj del nga një numër, Gjurmime Albanologjike që del një herë në vit, dhe Kumtime Gjusore që del një herë në vit, dhe kemi
Albanologia, revista Albanologia, që janë gjitha punime studimore të konferences shkencore që mbahet një herë në vit në Institutin Albanologjik të Prishtinës, si dhe i kemi revistën vjetare, ku jemi bashkëpërgatitës me Valon Shkodrën dhe Nuridin Ahmetin. Te revista vjetare përmblidhen gjitha aktivitetet, gjitha punët studimore, kërkimore, shkencore të punonjësve të Institutit Albanologjik. Institutin, për një vet, vjetore. Për një vet, vjetore, ku përmblidhen gjitha aktivitetet e degës gjusis, të degës letërsis, të etnologjis dhe të folklorit. Filoj me gjuhën Shqipe se këto trija nuk i përmenda. Po. Nuk e kam ditë, dhe të tash unë njoftuam. Me gjuhën Shqipe na trego si funksionon redaksia, si zgjedhën, çka duhet botohet. Ju e bët një hyrje të mirë, një prezentim të mirë, prej kur ka filluar në vitin 1982, dhe deri në vitin 2024, kjo revistë ka funksionuar, në fillim ka dal nga një numër, dhe pastaj ka filluar të dalin tre numra brenda viti. Në disa vite nuk ka dal për shkak të probleme politike, dhe ka qenë e pamundshme që të botohej revista, dhe dikur fillon. Nga pas lufta, do më thonë, fillon të del nga tre numra në vetë, dhe si funksionon, pyetja ishte si funksionon redaksia. Redaksia funksionon në mënyrë të rregullt, organet e redaksisë zgjidhen çdo katër vit, dhe tash te antar të revistës Gjuha Shqipe është kryeredaktor Abdurrahim Maxhuni, është Shpresi Ismaili, Afrdit Abdullau dhe sekretare e redaksisë është Adelin Selmani. Sa i përket mbledhjeve të redaksisë revistës, ato mbahen mbledhje 2 javore ose 1 mujore, varësisht prej punëve dhe proceseve të cilat i kemi ne si degë gjusisë dhe si redaksi. Mbledhen punimet, bëhet hapja shpallët, hapja zyrtare, i njoftojmë të gjithë profesorët, albanologët, të gjithë ata që merren me albanologji, që të dërgojnë punimet e tyre studimore. Revista ka disa rubrika, ka rubrikën e punimeve studimore, e ka nekrologjinë in memoriam, e ka recensionet, rubrikën e recensioneve dhe kritikave. Gjitha këto rubrika funksionojnë mjaft mirë, çdo herë studiuesit albanologët nga gjitha trujet shqiptare dërgojnë punimet e tyre dhe tani në këtë muaj, në muajin e ardhshëm do ta nxjerrim edhe numrin e parë të revistës Gjuha Shqipe për vitin 2024. Kush boton dhe sa botojnë? Unë me sa e kam parë në një kronologji, në një bibliografi të revistës të Gjuhës Shqipe, që është botuar nga Abdurrahim Maxhuni, nuk ka albanolog nga trujet shqiptare i cili nuk ka botuar në revistën Gjuha Shqipe dhe në gjurmime albanologjike, ose ka publikuar ndo një punim studimor, ndo një nekronologji, recension, kritik e tjerë, sepse ne si gjutarë jemi një komunitet i vogël e njohim njëri tjetër në gjitha trujet shqiptare dhe për gjithë është dera e hapër që të botuaj në këtë revistë dhe kemi një numër të madh të studiuesve, edhe të huaj që ne i quajmë bashkëpunëtorë të jashtëm, edhe të branshëm që në vazhdimësi trajtojmë problematika, punime studimore nga fusha të ndryshme si nga sociolinguistika, kultura e gjuhës, morfologjia, onomastika. Dhe gjitha ato në Gjuhën Shqipe, në revistën Gjuha Shqipe, po, se kjo është një revistë praktike që i kushtohet kulturës së gjuhës, drejtshkrimit, po në kuadër të kësaj ne marrim dhe pranojmë edhe punime të fushave tjera që kanë të bëjnë me morfologjinë, me onomastikën, me leksikologjinë, me semantikën. Dhe sa i përket funksionimit, edhe për studenta, sa i përket revistës Gjuha Shqipe dhe revista Gjurmime Albanologjike, janë dy revistat më të lexuar dhe revistat më kredibile shkencore në Republikën e Kosovës dhe jo vetëm, dhe në rajon. Sepse shumë studiues, doktorantë që janë në Universitetin e Prishtinës, Tetovës apo në universitete tjera, revista Gjurmime Albanologjike është e indeksuar në platformën CEOL dhe këtu i botojnë për arsye se atyre u duhen pikë për të vazhduar tutje, për të doktoruar. Sa i përket studentëve, nuk ka qenë një praktikë edhe më hershme dhe tani që të botojnë studentët sepse ata janë në fazë. Jo, mendova ti kanë në tavolinat e tyre. Po, i kanë në tavolinat e tyre, gjithmonë i marrin. Kurse zakonisht botimet i bëjnë ata që merren, që janë në studime postdiplomike, master dhe të doktorate, sepse arrin një nivel të kënaqshëm të botimit, të punimeve studimore dhe kështu ne i pranojmë, i sistemojmë, i redaktojmë aty ku ka nevojë dhe të lekturohen, të recenzohen dhe pastaj marrin rrugën deri te botimi final. Dhe çfarë ka brenda bibliografi, si përmendet disa? Nëse flasim për revistën Gjuha Shqipe, kjo ka disa rubrika të veçanta. Pjesa e parë mund të jetë një hyrje e ndonjë e shefit të degës, mund të jetë ndonjë hyrje drejtorit për një konferencë që është mbajtur apo
është muajtur para disa vite e tjerë, pasaj kemi punime studimore, recensionet, kritika, nekrologi, in memoriam dhe kështu. Kur jemi të revista Gjurmime Albanologjike, ku jam unë sekretar i revistës Gjurmime Albanologjike, kemi një redaksi të re, kërë redaktor është Fadil Grajqevci, është Meliza, Krasnisi redaktore, është Adelo Lurin nga Dega Letërsis, si dhe nga Dega Gjusis dy punëtor të vyëshëm si Digashi dhe Vjosa Osmani, të cilet përgatiten me marrjen e punimeve, me shpallin e ftesës për të dërguara punimet, dhe gjithashtu nuk dua të harroj, sepse këtu kemi një Chen Fenhua, që është redaktore revistës, dhe kemi Ruslana Rustova Beleri, që është redaktore e revistës Gjurmime Albanologjike. Dhe mbeta bërë se edhe të revista Gjua Shqipi, kemi dy bashkëpunëtorë të jashtëm që janë redaktorë të revistës Berton Sulejmani nga Universiteti Tiranës dhe nga Universiteti i Shkupit dhe Tetovës, dhe kemi Emil Lafin nga Universiteti i Tiranës. Tashtë, pak ma herët përmend edhe keni nga Kina, nga Rusia, nga Gjermania, në cilin revist i publikoni? Kur flasim për gjitha këto revista, si revist me vjetër, është revista Gjurmime Albanologjike, revista e parë shkencore që fillon në vitin 1968, e kemi revistën Gjua Shqipe, revist praktikumit të gjusor, që e ka nismin e saj fillesën e saj në vitin 1982, dhe revist me re e shkumtime gjusore, që do dali numre i 4 tani, është revist e re, dhe java albanologjisë, do më thonë, fillon që nga pas lufta, që nga vite pas lufta, të mbohen konferenca shkencore dhe është emërtuar si e tilë albanologjia, ku gjitha punime studimore të konferencave tona publikohen këto. Kur thamë se kush botojnë, nëse e marëm një kronologji për të dy revistat po flasë, nga 68-a të Gjurmime Albanologjike, revista Gjua Shqipe, kanë botua shumë, Gjerman, Italian, Hungarez, Slovak, Ček, Serb, Macedon, po unë do të veqoja Wilfred Fidleri, si nga albanologët më të shquar, në Heringun, asistentin e ti që vitin e kaluar, mori pjesë dhe është i botuar punimi i ti këtë vit, që në Penhua, e kemi Oda Buholcin, Francesco Altimarin, Aleksandr Novikun, Trifon Pavlovicin, Vaslav Qimovskin, Leonardo Savioja, Antonio Bellusi, Dubrovko Shkiljan, Kej Jungin, Kume Jakovskin, Robert Shfarcin, Nikola Rashicin, që në vazhdimësi kanë botuar shkrimet e tyre në këto revista. Unë mund të mos t'i përmendur gjithë. Pak po më intereson si gazetare, çka sollën ata? Ata kryesisht e trajtojnë leksikon, problemet leksikore, besoj problemet të fushës e morfologjisë, të semantikës, të dialektologjisë, grumbullojnë materialet të ndajshtësimit, të fjalëformimit, etj. Bëjnë krahasime, po e marrin shembull mes gjuhës gjermane dhe gjuhës shqipe, apo krahasime mes shqipes dhe slavishtes, dhe janë punime shumë e vlerë. Për arsye se ata albanologjinë shohin nga një këndvështrim tjetër dhe ndoshta jo si ne, por ata i testojnë këto vlerësime, këto punime studimore, trajtojnë tematika dhe sjellin përfundime që janë të rëndësishme për albanologjinë në përgjithësi. Po, se me siguri ata e njohin shumë mirë gjuhën e tyre, mandej din ti bëjnë këto paralele. Nëse flasim për Wilfred Fidlerin ose asistentin e ti, mund të them që ata e njohin të shkëlqyer të albanologjisë, jo vetëm të albanologjisë, të gjusisë, të gjuhës shqipe, po ata e njohin edhe kulturën, edhe etnosin, edhe muzikën, muzikologjinë etj. Gjithashtu, derisa futen e krahasime, po e marrin shembull me gjuhës shqipe dhe gjuhës slave, ata njohin të mira të slavishtes. Kur themi të slavishtes, jo vetëm të slavët të jugut, po të lindjes dhe të perëndimit, sepse njohin edhe çekishtën, polonishtën, serbishtën, kroatishtën dhe kështu e kanë më të lehtë që të cilin përfundime, të cilin elemente të rëndësishme, ndoshta për cilat ne nuk kemi pasur njohuri ose kemi pasur njohuri sipërfaqësore. Po e pasuroj kanë edhe prej këndvështrimeve të tyre profesionale. Flasim pak për Institutin Albanologjik. Si jeni me mbështetje, me buxhet? Sa i përket, ne jemi të kënaqur, nuk kemi probleme, nuk kemi vështërsi, sepse të gjitha degët e Institutit Albanologjik janë funksionale. Çdo deg i ka plan programet e veta, i ka planet e veta, i bëton monografit, i nxjerr revistat, marrin pjesë në konferenca të ndryshme shkencore, ku pothuajse kemi edhe obligative pjesëmarrje në konferenca të ndryshme shkencore. Sa i përket financimit, si që parashtrua pyetjen, ne nuk kemi vështërsi në nxjerrjen e botimit të revistave, sepse kjo çështje është e zgjidhur. Për shembull, gjitha mjetet janë të ndara për revistën vjetare, për kumtime gjusore, Gjurmime Albanologjike, revista Gjua Shqipe, dhe për gjitha monografit që botohen në përdeg të caktuara. Ne nuk kemi probleme të tilla, thjesht na duhet të punojmë që të nxjerrim monografit, të nxjerrim revistat me kohë dhe deri më tani nuk kemi pasur asnjë vështërsi, as financiare,
i përket botimit të revistave, sepse për anën tjera teknike mund të dhe të kemi, po flasim për anën profesionale, çdo pun ka shkuar si pas plan programit, çdo dig i ka përmbyllur me sukses në... Është mbulusi duhet. Është mbulusi duhet. Dhe degt, po i përmend, dega juaj për vitin 2024, çfarë ka planifikuar? Ne për vitin 2024, tani po juftoj këtu që në muajnë prill ne kemi një konferencë shumë të rëndësishme për një gjutar Jup Kastratin, një profesor, një shkodran emblematik i albanologjisë dhe i bibliografisë, cilin do të organizojmë në fund të prillit, për datën do të mendojmë diku 25 ose 26 prill etj. Dhe pas kësaj e kemi javën e albanologjisë, që do ta mbajmë në muajin qershor, dhe planet tona, secili nga 8 antarët e degës së gjuhësisë, ne i kemi plan programet tona për një vit e dim se ku do të marrim pjesë, çfarë do të marrim, çfarë do të betojmë, çfarë tematikash do të trajtojmë, kështu që ne do të marrim në Universitetin e Tetovës, e Shkupit Nën Tereza. Do të merrni pjesë. Do të marrim pjesë gjithmonë në Tiranë dhe tani më që ka ndodhur liberalizimi i vizave, do ta shohim me mundësi sepse kemi disa ftesa për disa studius të caktuar që të marrin pjesë në disa shtete evropiane. Unë mendoj që do të kemi shumë përparësi dhe shumë mundësi që të paraqitim edhe në qytete dhe shtete evropiane me punët tona, me obligimet tona profesionale, me studimet tona, që ta shohin se edhe ne dim të punojmë, dim të studiojmë dhe jemi të gatshëm të paraqitim. Kemi edhe punime, kemi çfarë të tregojmë. Faleminderit zotri Krasniqi që ishit, do të thotë sepse neve na kanë kaluar minutat për këtë intervistë. Paksa folëm, ka shumë për të folur, me siguri. Po, do t'ju kemi sërish në edicionet radhës. Shumë falenderit për ftesën, ju e shëndet e suksese. Falenderit, falenderit. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera. Shkrimtari shqiptar Ismail Kadare ka arritur që me librin e ti, kur sunduesit grinden, të nominohet në listën e gjatë të çmimit të ndërkombëtar The Booker 2024. Vepra e Kadares arriti të jetë pjesë e 13 librave në listën e gjatë në një garë prej 129 librash të tjerë. Lista e ngushtë me 6 libra do të shpallet më 9 prill, ndërkaq që vepra që do të fitoj trofeun do të shpallet më 21 maj. Vepra e përkthyer në gjuhën angleze quhet A Dictator Calls dhe flet për historinë e shkrimtarëve të mbjetuar ndaj diktaturave. Një nga ata është historia e shkrimtarit rus Boris Pasternak. Zëri grave duhet të dëgjohet, atyre grave të fuqishme dhe që kanë dhënë kontributin e tyre, tha organizatorja e manifestimit të tretë gratë në kulturë Besiana Mehmedi për programin e mëngjesit. Të ndjekim deklaratën. Po takohemi në manifestimin e tretë, realisht post manifestim, duke qenë shumë e lumtur që ky manifestim ka arritur që të kthehet në tradicional dhe të ketë jehonën edhe peshën e duhur në rrethin edhe shoqërin ku ne jetojmë, në pjesën e shqiptarëve të Maqedonisë, ku megjithatë ka nevojë ende që zëri i grave të dëgjohet, zëri i grave të fuqishme, grave të cilat paraqesin modelin ndryshe. Ne jemi, unë realisht jam përcaktuar që 3 vite me radhë tek gratë kryesisht sferës muzikës, por me kombinacione nga fusha të ndryshme, nga fusha të tjera të artit, publicistik, jetë publike media, aktore, pjesë, por me numër, por shumica janë të muzikës me që dhonë vinë nga sfera e artit muzikor. Kështu që sfida dhe rrugtimi i grave në arsim dhe në kulturë është tema për cilën flasin dhe kemi folur me 8 mars në Shkup, me qënë se janë dy data shumë të rëndësishme, 7 dhe 8 marsi, dhe gratë sigurisht kanë dhënë kontributin e tyre të pakontestueshëm edhe në arsim, edhe në kulturë, në një këndvështrim timin për pjesën e grave të shqiptarëve të Maqedonisë, ose në një punim të quaj më profesional, më ka rezultuar që duke filluar nga parashivit Qiriazi, motra Qiriazi në vilajetin e manastirit, kontributi i tyre në mësojnëtorin e parë Shqipe në Korç, më pas Nën Tereza, e cila përvec se paraqet simbolin e shqiptarëve të Maqedonisë dhe grave të shqiptarëve të Maqedonisë, ajo ka qenë pjesë e kulturës në vitet 30-ta, ka qenë pjesë e shoqënisë së parë zë animaleve, bashkë me motrën e vetë, dhe ka kënduar këngën e parë të Lorenz Antonit.
Pianistja Denita de Dushaj së bashku me kolegët Gjovana Marku në obo, Renato Gjoka në fagot, kanë filluar një turne koncertesh kamertale të cilat po mbahen në qytetet Prishtinë, Gjilan dhe Pej. Pianistja de Dushaj përmes rrjeteve sociale ka lajmëruar se koncerti i fundit i kësaj trioje të muzikës klasike u mbaj të mbrëm në Tiranë. Shikues të nderuar, këtu ne po e përfundojmë edicionin e sotëm informativ të magazinës Art Kultur, i cili transmetohet çdo ditë prej orës 19:00 në RTK4, RTK3, në faqen zyrtare të Radio Televizionit të Kosovës, në Facebook dhe në YouTube. Mirupafshim.